Kryetari i Bashkisë Elbasan Gledian Llatja, i shoqëruar nga sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, zhvilluan një bashkëbisedim me banorët e lagjes 28 nëntori në qytetin e Elbasanit për të diskutuar mbi projektet e ardhshme të zhvillimit të qytetit. Gledian Llatja nënvizoi investimet e kryera në këtë lagje dhe projektet për 4 vitet e ardhshme. Sa herë që vim këtu është kënaqësi. Sepse sa herë që vim, vim në një punë të re, vim në një punë që kemi nisë, vim në një punë që hapim premtimet që do bëjmë. Dhe realisht, kur ishim para disa kohësh, këto dy shkollat kaq të bukura që i kemi profesionale, Ali Mefti ose Ali Çeka, s'ishin kështu, apo jo? Po edhe këto pallatet, tash edhe këto s'kan qenë s'ishin kështu. Fillum rekonstruksionin, po vazhdojmë punë të mira, do vazhdojmë gjithë, ta mbyllim gjithë bllokun. Këtë shembull që po bëjmë këtu, e nisëm fakë kryqëzimin e Cerrikut, ke rajoni 1 dhe 2, që t'i vishnim pallatet që cilat i kishim të pasubatuara, me këtë modelin e ri që ka dalë me termoizolim. Sot, ne po i krijojmë kushtet të gjithë pallateve të restaurohen totalisht. Ti kemi pallatet gjitha me kapot. Dhe jo vetëm këtë, po kemi edhe një risi që po i bëjmë bashkë me depozitat e ujit qendrore, që mos kemi më ngarkesa sipër, po bëhet hidroizolimi. E dim që kemi shumë punë, kemi bërë shumë punë, jemi duke bërë sheshet e pallateve të brendshme. Kemi një sër investimesh që duhet i bëjmë brenda lagjeve, edhe tek njësia administrative, edhe tek qendra shëndetësore. 28 nëntori është një lagje e madhe në fakt. Po shohim të gjithë sistemin ton të zhvillimit urban, të gjithë rrugët tona. Ne po ecim, po punojmë, nuk jemi ndalur. Pavarësisht se kishim shumë sfida. Këtu kemi qenë, si jemi në qef. Kemi 4 vjet që jemi në detyrë, 4 vjet që rrim prej qytetarëve, 4 vjet që përgjigjemi çdo telefoni dhe 4 vjet që vim dim gjithë. Ma aq mundësi sa kemi. Gjitha nuk kemi mundësi ti bëjmë për njëherë. Aman e po punojmë. Por në thel, po të bësh dallimin, është shumë i dukshëm. Dhe do vazhdoj me punë të mira edhe këtë mandat. Dhe prandaj duam mbështetje. Prandaj duam mbështetjen e qytetarëve. Nuk bëjmë punë fushate. Ne kemi 4 vjet që bëjmë punë. Dhe do të vazhdojmë punojmë edhe 4 vite të tjera. Gjiknuri siguroi për mbështetjen e qeverisë për transformimin e Elbasanit. Kryetari i bashkisë duhet që të qëndrojë në këmbë punëve, të hynë çdo lagje, të marrë nevojat që ka komuniteti edhe të përkthejë këto në punë. Tashi ka dy mënyra se si mund të bëjë këto. Të dyja të kombinuara bashkë. E para njëherë, ky duhet të administrojë taksat e bashkisë. Gjë që e ka bërë, sepse ju e shikoni dhe unë kam qenë dëshmitar vetë që në këtë dy vjetë e fundit janë hapur shumë fronte, shumë kantiere në Elbasan, pra qoftë me pjesën e kanalizimeve, ujit, me ndërhyrjet në përrrugë, zonat periferike, po dhe në fshatra, sepse dhe fshati ka nevojë, se bashkia Elbasanit është bashki e madhe që përfshin dhe zonat rurale. Dhe praktikisht janë hapur shumë fronte pune, gjë që ka treguar që Gledi ka ditur të mirë administrojë taksat e qytetarëve të Elbasanit. Kryetarët e bashkive, si që është rasti Elbasanit apo tjerë, të dinë të bëjmë projektet mira për të thithur fonde nga qeveria. Edhe këtë Gledi e ka bërë. Drejtuesi politik i Qarkut deklaroi se opozita e do Elbasanin për ta kthyer në një bunker politik. Si do e bëjnë këto gjëra në Elbasan, pa mbështetjen e qeverisë, pa një bashkëpunim politik? Dhe këtu do e bëjë një individ vetëm? Jo, s'ka garanci të individit. Prandaj them këtu do një ekip politik. Ekip politik që kryetari bashkisë, Partia Socialiste, qeveria Partia Socialiste t'i çojmë përpara këto punë. Dhe këtu kanë filluar shumë projekte lokale, por do të vazhdojnë dhe projektet e qeverisë qendrore që janë në interes dhe të komunitetit lokal. Ju e dini që ne tash po bëjmë, po përfundojmë projektin për bypassin e Elbasanit për të lehtësuar trafikun. Ky është projekt që do ta bëjë qeveria qendrore, siç ka filluar zgjerimi i korridorit 8. Flitet për ajo punë e madhe që ka filluar për atë automotoparkun, që unë nuk do ta quaj vetëm automotopark, por është shëtitorja e Elbasanit anash lumit. Ajo shëtitorje do t'i vlej të gjithë qytetarëve. Do ta bëjë Elbasanin dhe më të bukur. Dhe kjo që do bëhet do t'i bëjë krenar Elbasanit. Pse? Do ke një shëtitore, do ke një qendër atje që do të zhvillohen sporte dhe do vinë të huaj dhe turist. Kjo do ta ngrejë vlerën e Elbasanit nga pikpamja turistike edhe ekonomike. Do t'ju jepja këto shembull për të lidhur se sa e rëndësishme është niveli dhe kur ju flas juve këto janë biseda që mundi transmetoni kudo, se uleni me shok, me miq. Sa e rëndësishme është kjo marrëdhënie qeveri bashki për të çuar projektet e Elbasanit përpara. Çdo lloj eksperimenti gabuar do të bëjë një ngjecje, një ndalje
të Elbasanit për ta kthyer atë në një konflikt, thjesht në një betejë për konflikt politik. 14 maj, që është dita ku Elbasanlit do din të zgjedhin. Do zgjedhin njeriu në punës, njeriu në të vërtetës, njeriu që nuk pushoi 4 vite rresht duke punuar për qytetin Elbasanit. 4 vjeçari Gledi në fakt nuk ka qenë 4 vjeçari lehtë, ka qenë 4 vjeçar me sfida, 4 vjeçar që në fakt gjithë Shqipëria e ka vuajtur, por Gledi ka rezistuar më së miri duke qëndruar fort krah Elbasanlive, krah qytetarëve të vet dhe duke qëndruar krah për krah me qeverinë, duke marr fonde, duke marr projekte dhe duke i shtrirë në Elbasan. Tani më thoni, do zgjedhim çunin e Elbasanit apo një person i cili në 2007-ën gjuajti një penalti dhe humbi dhe ne t'japi mundësin për gjuajtur penaltin e dytë. Jam besim plot që Elbasani do ditë të zgjedhi në 14 maj çunin e vet, djalin e Elbasanit, Gledian Latjan dhe në 14 maj me Partisë Socialiste e Shqipërisë. Ne nisim të gjithë së bashku me mendimin rikandidimi i Gledit. Dhe unë e kam thënë, madje e kemi thënë dhe kur kemi shumë bashkë, që rikandidimi i Gledit nuk është surprizë për askon nga ne. Është vlerësim madje, jo vetëm për Gledin, po për gjithë se cilin nga ne. Është vlerësim për qytetin, është vlerësim për punot e bëra nga bashkia dhe të drejtuara me aq përkushtim dhe vullnet të mirë nga Gledi këto 4 vite, dhe është një vlerësim i madh për punot dhe projektet në vazhdim. Në fund, numri 2 Partisë Socialiste theksoi se çdo lloj eksperimenti i gabuar do të sjellë ndalje të investimeve në qytetin e Elbasanit për ta kthyer atë në një konflikt politik.